Pra mirë se u rikthyet në transmetimin tonë të Drejtë për Drejtë. Në gazetarinë e djeshme dhe sidomos të sotme, një rregull i pashkruar, kokfort, na shtyn të marrim një intervistë gjithmonë njerëz të njohur. Ata përgjithsisht duhet të jenë me arritje personale të shërbejnë, mundësisht si pika reference për të panjohurët në publikun e gjerë. Të dashur të rishikues, unë sonte kam marrë një vendim editorial të pazakontë për të ftuar në program një njerëz të panjohur për ju. Para se të tregoj arsyen pse po e bëj këtë dhe cili është përfitimi i publikut, do të duhet t'ju jap pak kontekst. Në vitet 1979-83 ne kemi studiuar në Shkollën Teknologjike në Tiranë, një shkollë moderne, e pasur, me laboratore, ku drejtonte në atë kohë drejtoresha me një autoritet të plot të heshtur që quaj Anthulla Dedej. Në ndarjen vibrante, interesante të muajve të parë të nxënësve, disa nga ne krijuan më njëherë një grup të vogël të afërt të cilit ne i vëmë dhe një emër. Natyrisht, sot nuk kemi më interes për njëri tjetrin. Gjatë më shumë se 4 dekadave, se cili nga ne, personazhit i kurshëm, shtonte me kalimin e viteve armët e rënda të mbijetesës e suksesit personal, herëherë me kosto jo të vogël në perceptimin shoqëror brenda grupit të vogël. Kështu pra kanë rrethet tona o në rrethin ton të ish miqësisë, si kudo, duhet thënë, mitoman, kacavjerës social, social climbers, të shtak, të dëmbelosur, mjeshtra të dominancës dhe pretendues të palodhur dhe akuzues ndaj mosvëmendjes të të tjerëve në emër të asaj që quhet padrejtisht tradhti në dashuri ose tradhti në miqësi e që në fakt është jo rrall, rezistencë për të shërbyer si mash ose si dekor. Por në analizën e mëvonshme nuk i bëhet gjyq asaj që ka ndodhur në gjimnaz ose asaj që secili nga ne ka përfaqësuar në gjimnaz. Janë zgjedhjet, gestet, aksionet e mëvonshme që gjykohen për secilin nga ne, nga secili nga ne. Në këtë zgjim të gjatë, 10 vjeçarësh, unë tani e njoh dhe e di vlerën shoqes time më të ngushtës fare të kohës së gjimnazit. Asaj mike që më ka mësuar ta njoh dhe ta respektoj pa nxitim, pa pretendim, pa më përdorur. Ndryshe nga disa të tjerë. Ajo është një hero i pakënduar i këtyre 40 vjetëve të shoqërisë tonë, e drejtë për drejtë, e apasionuar, e vërtetë, e palodhur, dhënëse e dashurisë duke mos qenë kurrë në pritje të japësh mbrapsht shërbim ose servilizëm. Është nga ato mike që ma ka bërë jetën më të bukur. Dhe quhet Lida Koka, nga babai, hoxha nga bashorti, Lida. Mirëmbrëma. Të falenderoj. Pse u shqetësove ti që ne ishim kaq afër? Po se desha me çu këmbën, edhe do të prekja. Por ja luj di. Shumë larg. Shumë. So, kur ish koha s'dija, tani që di s'është koha, kështu që jemi. Çka, dua ta njoh publikun me ty sepse ti si të gjithë ne. Unë kështu do të rri drejt, ëh? Ti do të rrish drejt, ti rri ashtu si je. Ti je vlonjat edhe nga nëna dhe nga babai dhe ke qenë gjithë jetën zë lart, e zhurmshme me nga ato tipa që praktikisht në rrethin tënd të kanë njohur, po. Po. Vlonjate me korac vlonjati, po kështu e but. Vetëm vlonjate të paktën kur filluam punë, më thoshin ti vetëm vlonjate nuk je. Po kam përshtypjen që është karakteristike vlonjatëve. Kanë një korac të ashpër, po janë shumë të ngrohtë dhe të mirë brenda. Si ato shtëpitë e borës, se skimez. Që janë shumë të ftohta nga jashtë, po të futesh brenda jemi të ngrohtë, mendoj unë. Shiko, ti u ktheve shkollës së lartë dhe përfundove studimet universitare me diplomë me 10 të mirë dhe të bazuar kur ishe 50, 40? Gati të 50. Po thuaj se masteri, gati më kapi në atë moshë. Pse? Më mori me dhunë motre madhe njërë, më qoj, dhe unë kisha akoma atë që shkolla s'është për mua. Kemi pas të tjera modele për shkollën, dhe unë kisha model motrën, natyrë akademike. Unë nuk isha keq me mësime, ti e di, po s'isha akademike. Dhe më thonë, unë isha doja të ledzoja, të mësoja ku doja unë, jo ku donë të shkolla.
Dhe kisha idenë që shkolla meritojnë vetëm ato. Von pas që shkollu futën gjithë, thash pse mos futem dhe unë. Kur u futa ditën e parë ishte magji e humbur. Ishte magji e humbur. E humbur, po po. Ti e ndjeve, patë një ndjenjë ndaj shkollës me një lloj superioriteti në sensin që ti isha në kohën e dur, nuk po e bëje për t'ia hedhur jetës, po e bëje sepse deshe. Sepse desha, po, edhe kisha ndërkohë ato notat e vetes që nuk kisha më stresin që kemi pas në shkollë. E kisha në zap, le të themi, veten në mësim. Dëgjoja pedagogët. Natyrisht. Po, ndërkohë jeta kish bër, eksperjenca kish bër të veten. Dhe ishe më e kollajt të mund se sa kur e ke bërti shkollën. Shiko, ndërkohë ti ke punuar, e para punës ti e një grua zhiv. Zhiv ke qenë gjithmonë, zhiv e tani edhe them se do jesh gjithmonë. Ti punoje në një nga hotelet më të rëndësishme të Tiranës, në mos më të rëndësishme ndoshta. Dhe kur mbarove shkollën, mendove ti që tani ti duhet të merje një gjë mbrapsht, do më thënë, mund të t'hape një vënd më i mirë pune, mund të kishe një rritje roge, mund merje më shumë respektin e more, po pse pati një përbalje aty brënda nga e cila jo do më sëshmërisht, nga kjo përbalje, ti përfitove atë që do mendoje që do përfitoje? Nuk e kam menduar përfitimin kur, më shumë a thoshin. Unë vetë nuk e kam menduar. Okay. Më shumë a thoshin, ti ke përshkon, ti duhet, se në fakt unë jam ndër të parat që mbarua masterin ose grupi parë, për Hatsapin, dhe marosh për një sistem këshu ushqimor që erdi nga Gjermania. Më shumë ma thoshin se sa e thosha. Kur ma thoshin, thosha po minu këshu. E mendoja, po se ka mendu gjatë. Okej, ndërko, pra në këtë moment, kur u mendua që jeta jote do të merte një ndryshim interesant, ti merë bashkë me bashkëshortin një vendim shumë të fort. Tani, këtu nuk duhet ta politizoj. Absolutisht. Sepse nuk kam atë interes, por ka një diskutim në Shqipëri nga njerës që e njohin demografin, që e njohin historinë e Shqipëris, të cilët mundohen të thonë që pra njerëzit kanë shkuar në për Gjermanina, Gjermanit, jeton në Gjermania aktualisht dhe punon atje, sepse duan njohin botën, të aventura është e bukur, ata duan të provojnë aventurën në vëndet të tjera të botës. Pra është kjo, apo kjo atë dhe ishte i vogël për ty një moment? Absolutisht është e dyta, sepse aventurat njëherë provojnë kur je i ri, dhe unë isha 52 vjeç, aventurën e kisha arruar dhe Hakër Belifinin, ose Tom Sojerin që i kam lexuar, por mua thjesht të ndimoja familje. Vajzën, pse jo? Ka qenë një vendim i vështirë? I pa menduar shumë, më shumë më mori para shoqja ime, dhe më ndimoj, duhet thëmë për hirë të vërtetës, por unë kur kam parë Gjermanin, u dashurova me të parën. Dhe ti atje... Me Gjermanin, jam dashuruar me shikimin e parë. Që zvajta për punë, për tjetër gjë. Dhe këtë mendim për Gjermanin ke dhe sot? Absolutisht, mendimi. Qarë mendimi ke ti për Shqiprin kër eshe nga Gjermania? Vëndi tamtameve, tumtumeve. I zhumë. Pa bosht. Pa bosht. Të kryohet një përshtypje se njeriut që largohet nga vëndi, i mbetet ora në qastin e largimi. Ti e larguar vonë, ka që janë larguar në 90-ën, ka që janë larguar në 2000-ën. Shikuesi tanë, nga kudo që në ndjekin, e ndjekin me shumë shqetësin Shqiprin, ti e ndjek me shqetësin Shqiprin, dhe sa mundet, jeti natyrë politike? Jo, politika është vjen të kun, së mërë me politikë, politika vjen të kun. Në të shmënyrë jam kurios. Nga zhurma, nga propaganda, nga kudo që të hapësh, nga lajmet, nga gjdoj gjë. Kurse atje ku jam unë, nuk ndjek erë politikë fare. Nuk kuptohet asin gjë. Pra në jetën e zakonshme në Gjermani, për një emigrante si që e ti... Edhe për Gjermanët. Edhe për Gjermanët. Shteti Gjerman, pra televizionin Gjerman, nuk është ka që... Në raport me televizionin Shqipëri, për shumë. Jo, jo. Unë i ndjek sepse duat ndjek Gjermanishtë, në ose duat të ratë. Jo, lajmet konqizet, shkurtra, pa komente, pa propagandë. Dy karakteristika më kanë bërë për shtypjet e këty, gjithmonë. E para, ti, me gjithë se je shumë e zënë me punë, ke disa punëra, ndimon... Punërëra. Duket që jep mendime për disa programe aktuale në Shqipëri që kanë shikushmëri të lartë. Kam një pyetje në raport me këtë.
Duket sikur nuk të mjaftojnë hallet e jetës përditshme atje, po merresh se sa i dëmshëm ose i keq cilësisht është një program në Shqipëri. Pse? Pa, nuk merrem, merret. Pse? Më ndjek, sepse sa herë hap rrjetet sociale dalin vrullshëm. Dalin në çdo moment. Pra ka ads, domethënë ka nuk ka e nga, ka pyetje ose të dhëna ose informacione. Ka, dhe aty unë marr informacionin dhe më vjen keq. Më vjen keq që niveli i programeve kanë rënë në televizion shumë të fuqishëm. Më vjen shumë keq bile. Më vjen keq se është model. Tani për vajzën time s'është më model, se unë e bëra model artisti. Okay. O për tjerë. Për të gjithë ata që nuk të njohin, pra jo për ata që njohin. Ti gjithmonë ke pëlqyer që flet me duar me këmbë, po kamerakun e mikrofonit. Unë thashë më sërthy në kop, më iku mendja. Asnjë problem, asnjë problem. Më iku mendja. Mora mikrofonin do vëm tjetrin. Ç'është ky pasioni yt për të ndihmuar qenë të rrugës? Kudo qoftë që je. Bëremi një arsye dhe që ika dhe një nga arsyet është nuk po duroja më. Në ç'kuptim? Nuk i duroja dot rrugëve të vrarë, të sakatuar, të uritur, që dilja nga një vënd me ushqime që hjedheshin poshtë dhe qënd kishe varfrit të papar. Nuk duroja do të. Lida, arrita të deri sa të merja dhe ilaqe, me ndosa keqë. Ti ke qënë një, ti ke qënë, ti je një shqiptare shumë e veçantë, dhe si ty ka shumë. Je një shqiptare që do të duhet ta njihte. Ti do doje që të kishe qënë në këtë jetë e famshme? Asnjëherë se kam vujtur këtë gjë. E famshme jam. Për rrethin që kam. Po natyrisht. Bukuri më dhun. Tani më fal, a di krasta më famsh. Jo, nuk e kam vujtur, nuk e di pse. Nuk është se i trëmem kësaj gjëje, por nuk e mendoj gjatë. Kam qenë natyrë ndërrimtare, nuk kam qenë pragmatiste. Si, edhe jam, sikur e ndritat. Idealiste. Idealiste, shumë. Fëmijë kishin frikë më çu për bukë, sa rroja rrugën. Se vetëm ndroja. Ose babi mbërtiste për kimin, unë fusja David Copperfieldin, gënjeja babin, edhe po mësoj, hopa. Se nuk doja, dhe më thë nuk e kam vujtë këtë. Shiko, ti nga njerëzit tanë të shoqërive të ngushta, ti je e vetëmja që di numrin më të lartë të poezive, pse? Është një... Duke të cikur ti ke një gjuhë, një gjuhë paralele me gjuhën tonë të gjithve. Po, është një habitat shumë i bukur për të ndënjur pa u lënduar. Zona e poezis. Pa, shumë e bukur është. Më kujtohet, në ato fillime të viteve 90, ku ndryshuan gjërat, ne kemi përfunduar shkollën e mesme në 83-shin, pra praktikisht ashtu 7 vjetë deri në vitet 90, 92 që ndodhën ndryshimet, kanë qenë praktikisht vitet vështira. Ti në atë kohë fillove punë në Mosgaboj... Në Mistomame. Ti më ke treguar mua për një ballafaqim shumë interesant në atë kohë me disa njerëz që punonin Mistomame, që nuk ishte vendi më i preferuar, më i privilegjuar i punës, por ata ishin njerëz që të dhan kulturë, që të mësuan të ishe elegante, sjellje aristokratike, dhe që nuk ishte një, dy, po ishin disa. A mund të mi përshkruash? Shkurt, si thaj, ne kemi formulë shpirt, shkurt lipe. Shkurt. Shiko, atë e vendosun. Për shembull, unë merr gjithë kohës që ti do. E rrofsh, faleminderit. Duket sigurisht Mistomame me treturne. Unë qëllova në një repart të vogël, kimik, ky ishte i shkollës, dhe gjithmonë kur persekutoni njerëzit, ku do i çonin Mistomame me treturne. Dhe aty qëlloj Gjuljeta Miluka, Gjuli Miluka, nga familja Miluka, Arjan Miluka, Doni Miluka, janë të gjithë të njohur, të artit, Donika Miluka, balerin, po e persekutuar Gjuli, e futur Mistomame, Ibrahim Struga që i thoshte vetes Abraham Strong, dhe, ose që ishe i smur, se fshiheshin mas këtyre kartelave, se qatë bënin, dhe mbi të gjithë Maja që unë kam njohur, 19 vjeç, ka qenë Astrid Delvina, dajua i Gjulit, i birin amik Delvinës. Kultura e ti, do më thëmë, kur kam rastis njerë që ato po flistin, mu kujtua Gulliverit e Gjigandët. Vetëm kam dëgjuar.
Kjo gjë, se që të bëjë të një tretë? Ndikuan të këtë, në ndonjë formë? Shumë, sidomos Gjuli me Himën. Hima më tregonte Shakespeare-in. Bile kisha rast edhe ma lexonte, mua më vinte në gjumë, më vinte dhe zorë. Edhe vetëm e dëgjoja. Ka ndikuar shumë. Për poezinë, për... Ishtë dhe tendenca ime, se unë mund të rria dhe me vajzat, flisja për fustanet. Naturisht. Ako mas di për fustanet i e pe vetë. Por ishtë dhe tendenca ime, që e kam nga mamaja, por mbi gjitha fati im. Dhe i përshëndesin që ofse mdjekin. Po, po, këtë e kam thënë edhe në atë kohë që më ke thënë metamorfozë. Ti më ke thënë mua, kur jemi takuar njërë, të shpia jote. Që folëm e folëm, the lida ti metamorfozë. Ke pësuar një metamorfozë? Po, më ke thënë ti mua, kur jemi takuar mas disa vitesh. Se vinim atëre në përshpit njëri tjetrit për një. Kjartë, naturisht. Êshtë gëzim të këtë. Dhe mora për kompliment. Kur ju a kam thënë juve, kam shpallur të ditlinja jote. Ja ca gjëra që harrohen. Po, të ditlinja jote. Dhe që duhet këtë një buletin të veçanë për këto ngjarje. U thash. Shiko, Lida, ajo që më bën përshtypje është sot, sistemi arsimor është vënë në një diskutim shumë të madhe, praktikisht, ajo që ka ndodhur këto 30 vjetë, rezultatet i jep tani, klasa e klasa, njerëzisht pa interesuar, pa informacion, kosisht një intelektualitet i vëndit i cili nuk është bindës. Si e lexoje ti në atë kohë Suzi Vebiun? Në atë kohë nuk dija të lexoja Suzi Vebiun. Vlerat je lash më bon. Dhe ne kishim fat që në atë ka faz të politizuar, ne na qëlloj Suzi Vebiun. Që kur nuk foli në edhim për partin, fliste vetëm për letërsin. Dhe mua më vlerësonte për letërsin. Suzi t'jepte notën maksimale. Ishte fat për ne. Në atë ko, ne nuk e dinim që do ndodhte me Shqipërinë. Mban mend që... Së do më thunë, se ti më ndryshë. Jo. Ke që më larkë pa, më së më të gjohë mua. Absolutisht, jo. Të gjithë janë paka shumë një formim, një brez, një vinë nga të njëtat... Më ndryshë e tjallë. Shiko, duhet të të bëjë një pyetje. Të kapi ty në ndjetë në the dyshit të për... Jo të përgatitur, po... Mendove ti që brezi jonë të ta bënte këtë vënd? Isha shumë e bindur, bile. Se unë mund t'i kja në the dyshin. Unë bajmën që para se binde komunizmi, thoshtë Astrid Elvina, posmurej, do e lëshojnë. Po jo, tito, se këto, nuk e lëshojnë komunistët. Nuk ka gjë është amplitud. Se ishë doktor. Imbaruar në Itali. Kura, unë kisha bindje në time, si që kam unë bindje, se jam shumë e çuditshme në bindje, gjithmonë motra e madhe është me dyshim dhe pikpyetje, unë kam vetëm bindje që do bëhej. Bile do bëhej për 10 vjetë. Ke një mendim që nuk është bërë? Jo që së është bërë, po më vjen shumë keqë se kemi vajtë në... Më mirë mos ishte bërë, është bërë keqë. A, okej. E kupton? Më mirë t'ishim të nëndjeta. Më kujtohet, në atë ko, ti kishe një element shumë interesant në Tiranën e viteve 80, ti kishe një element sepse ti vije përshka këtë emërimit të prinderve ndër të tjera një mam e bukur që lexon të vazhdimisht dhe një baba i shqetsuar dhe interesant, por që ishte i rrethuar nga 4 vajza. Edhe mami 5. Ju ishit emëruar, ata ishin, babi ishte emëruar në Fusharës, dhe ti erdhe në atë ko me një loj, si ta them, ty të shoqëron të një rëfim i vazhdushëm i Fusharësit të asaj ko. E si ishte atje? Qëllon dhe kjo, që ne ishim atje, po ishim ajka e qytetit. Babi, krye inxhinier, mami, shefe, dhe kur erdhëm në kino studio, kur erdha në shkollu në pashë në mes punëtorve, ishim suar... A ti kuptove që ishe... Ti kuptove që vetë zona... Se në vërtet ishim në Fusharës, po ishim të ajka e qytetit, o krye inxhinier, o erdha të punëtorët, po prap pata fatë, sepse unë në palatin tim, që luan të tërë intelektual, po intelektual... Të niverit të lartë. Zia Qela njëri për i tyre, pa dyshim. Të kësha dashu shumë të kësha komëshi unë Zia Qela, në pak për i rëdët vërtetës. Fatimat ishte. Fatimat. Ma shpjegua pse ishte fat? Njeri u më i dashur i botës, dhe ndërko kishe një... A, pse ishte fat? Mirë që se harrova se të më kështë vrarë motra. Në linin qelësat kër iknin me leje, dhe kishe një bibliotek nga cepi në cep, gjë që ne nuk e kishim, enim libra mënyrë sporadike, dhe mund të lexonim qatë të donim. Ky ishte fati parë. Elegant ata.
elegant dhe më mirë, do të thonë, e kuptuar. E një grua shumë familjare, tjera, tjera. Dhe ishe një model për ne që shumë i mirë për ne. Mendon që atë që nuk e bëre vetë, e bëre me vajzën, për para se ta japësh përgjigje këtë përgjigjen e kësaj pyetje, dua që Almenda Hoxhën, vajzën tënde, i keshën time, me cilën kam bashkëpunuar në disa gjëra shumë të rëndësishme, mendoj që është një koreografe shkëlqyer, që të duhet kishte patur një tjetër fat akoma më të mirë në Shqipëri, por Shqipëria nuk i do dhe nuk i meriton dhe nuk i afron të vetët dhe të talentuarit, ka bërë një inskenim koreografik dhe balet të muzikë këngës famshme të Nancy Sinatra's Bang Bang. Ti e di ngjarjen, ai më qelloi Bang Bang dhe ato pak me Bonnie and Clyde, bile Bonnie and Clyde është tamam tamam. Që unë vdes për atë. Almenda u bë vetë, apo ishte ekskluzivisht vendim i yti kur ajo nuk mund të merrte vendime? Kam përshtypjen që kjo ishte, sepse 3 vjeç po ne dalluam diçka tek ajo. Edhe unë e qova te profesor këtë mos ta them Laqinako dhe Valenjeroj. Pa tjetë të thuash. Dhe a i direkt më dha, jo është, dhe doli si që tha profesori. Sepse Almena kishe talent, kishe plastik, mbi të tëra vesh muzikor, shpirtin artistik e ka marrë nga unë, se gjë tjetër e diti, dhe për të jetur se si e to, e pa më nxirit nga reshti për të kënduar. Po kam përshqipjen, shpirtin artistik e ka marrë nga unë. Të jesh studenti i liceut për balet, i akademis për koreografi e balet, vetë balerinët në bot bëjnë sakrifica jerëzaunisht të mëdha, të të mërshme. Ti vetë ke bërë sakrifica? Nuk i kam quajtur kur sakrifica. Unë kam plotësuar vetën me ato. Them nga njerë, mos jam bërë egoiste. Se vetëm sakrificë, më thoshë, mua ati ngele, vetëm sakrificë jo. Nuk mund të kuptoj sakrificë, jam kënaq, kam punuar, sepse duhet, kam qepur për të, kam vajtur, por nuk është sakrificë, ishte jet e bukur. Si kanë qënë për ty momentet e triumfit të saj, dhe një dy momente më kujtohet, kam asistuar aty shfaqjen e madhe e parashfjala në Pallatin e Kongreseve, ku 2500 veta kanë duar të rokitur disa minuta për grupin, për të dhe për grupin. Ti ke qenë aty në Moskaboj. Po, sigurisht. Jam kureshtar në të tilla raste. Do të doje të përtisje, është vajza ime? Ma tan modestis që shfaq, brënda jam djerë pak mëndje madhe. Nuk e di. Në më thonë, isha e bindur, po si jo të duar të rukasë, në që është gjithë kjo artiste. Brënda, po e kisha që mund që më të shpreja, se do më kishë vrarë kjo, jo për në gjë. Por, këna që është, dhe më thonë, nuk kam bërtit kur vajza ime, sepse unë e di që është vajza ime, nuk ke kam dash këto, e, kujdes, është e imja. Jo, është e imja, unë e di. Unë e di që është artiste, nuk ka rëndësi. Me duar me kapun. S'ka problem, ti je ajo që je. Ti je shumë mirë që nuk... Në era parë edhe 10%. Po të kishe edhe një fizionomi tjetër, në qarë thamë. Ne të shmojmë njerëzit e vërtet, ne nuk të shmojmë njerëzit që bëjnë gjoja sikur. Jo, po 10% kam luaj duart. Shiko, ti përmënde motrën e madhe cila është pedagoge në Universitet Moza, pastaj ti ke një motër binjake, që kur futeshit në klasë ndodhin gjëra nga më spektakolare, dhe është dhe një motër e vogël bona. Tashi, kam një pyetje, është familja juaj ashtu si është, se ju keni qenë katër vajza, pa vla, pa djalë shpia, është ndjerë në ndonjë formë? Unë se kam ndjerë, nuk e kemi ndjerë, ja. Sepse motra madhe kishë autoritet djali shkuar djali. Madje mua më hapte punë kur bëj takimi i prindërve tejnëteve. Shkonte babi në gjimnastë ajo, absolut 10. Vinte të kunë, unë sishë absolutet. Edhe hapeshin shumë probleme, i thosha, dhe ti ma gjithë 10. Kemi ardhur natyrshëm në pyetjen e fundit, Lida, se ikin shpejt minutat në program, sidomos në këtë pjesë të intervistës. Por unë jam i kënaqur që një njeri i jetës zakonshme vjen në televizion dhe kaq të tregoj. Sakrificat, dëshirat, ëndrat, puna e përditshme, lodhja e madhe, të gjitha këto janë karakteristikat e të gjithë shqiptarëve sot. Kjo ishte arsyeja që unë doja që ti të vije në transmetim. Në këtë, le themi, përsi atje, vim në një pyetje që ka të bëjë dhe me shoqërinë, se ne dy jemi shumë miq,
ti je njëri i familjes, për mua edhe për familjen time, gjithashtu të tjerët e kështu me radhë. Ndërkohë vitet kanë kaluar, ne po bëjmë pothuaj plus minus tani më 40 kemi bërë, po 40 e ca që kemi mbaruar shkollën. 50 vjeç. Jo, vjeç që ti kemi kaluar. Me çfarë procesi, cili është procesi me anë të cilit komunikon me njerëz që i ke njohur pothuaj 50 vjet përpara, si më thën, të shqetësojmë ne vetë si miq? Përkundrazi. Ju jeni miqt. Do të thënë si ajo pema është mbjell me vite, tani është pemë, nuk është fidan, nuk kujdesemi më, se mos thahet, se mos prishet, se mos ingelet hatri. Ne tashmë jemi ata. Ata. Dua, duke patur parasysh që ti di diku midis 1000 deri 1500 poezi dhe se si i mban mend Zoti e di, se s'kam ditur kur të recitoj tre reshta, a? Siç nuk di unë të prezantoj. Cila ka qenë një nga poezitë që të ka bërë më shumë përshtypje dhe që mund ta mbyll këtë bisedimin tonë në televizion për të mbetur në kujtesën e shikuesve? Unë do thosha një tjetër, po më qenë se s'ka minuta, do përmend një që është aktuale për ne. Okay. Sepse e vëre justifikimin të të gjithë, ka ardhë koha. Shkone merë diçka i prish një gjë, ka ardhë koha. Nuk ka ardhë koha. Koha dhe veter, thonë gjermanët, moti, janë të ndryshme. Kemi ardhë ne. Brezion ka ardhë, që e bëri kshu, dhe më kujtojt një poezi austriake, mbas luftës dytë botërore, që justi... dhe unë do të them vetëm një strofë, se poezia dhe unë e di shumë, s'ka rëndësi e kishin hedhë kohën në gjyqë, mirë po koha në gjyqë serdi, sepse koha ko nuk ish. Nuk mund të humë të ko në atë salë gjyqë i kotësish, sa të humë të atë tje dy orë larkë shkoj ajo. Dërgoj avokati mbrojtës që unë gritë dhe tha këto. Kohën ju mos e shani, kush e shan, vetë vetën shan, me një letër krejt të bardë të pashkruar kohën gjanë. Vetë se letra nuk ka njollë, shkrimi jeni ju mitë, nëse shkrimi së shi bukur. Qëfaj ka letra për këtë? E tjere, edhe e mbyll me këtë gjë. Koha është si një harpë që nëse i bia i që zdi, angullin qene mace në përskuta dhe shtëpi. Apo bjeri plot me shpirt, si qira Orfeu dikur, do të ngjallën shko me gurë, do të rjedin pyll edhe lumë. Kjo është koha. Lida. Po sham kohën me mua bëshar mike, ne. Ne e kemi fajë. Ne e kemi fajë. Ka qenë shumë knajsi për mua që... Edhe për mua, falenderoj e dush. Bileti nuk e ardhë në studio, me fuqin që t'jep si që jaj, edhe fuqia i imaginatës, dhe sot ndoshta edhe kompjuterave, unë mund t'a shkëpus ne të dysë dhe t'a vendos në një bar, në një shpiku që ndrojmë, ose ku do qovë që kemi njërë gjatë gjithë jetës, dhe unë të falenderoj ty personalisht për atë që i ke dhe të gjitha tyre që nje. Edhe unë falenderoj. Unë të falenderoj që në mban kaq mirë dhe kaq gjallë. Rosh. Falenderoj ty. Më mbrapa pëse e diti. Të dashur të shikues, ne do të takohemi, duke falenderuar, naturisht, Lida Kokën, Hoxhën, që ka ndarë me ne një pjesë të intimitetave o të karakteristikave, elementeve të jetës së saj. Ne do të takohemi sërish javën që vjen, ku besoj do tjetë Marcela Çibukaj, për të bërë një rrugëtim pak më të thellë në raport me dashurinë për artin, dilemën për zgjedhse midis asaj që ka përfituar gjatë jetës gjatë në Itali dhe praktikisht asaj që ka gjetur në nivelet artistike ose të kreativitetit në një vend si Shqipëria. Ne do të takohemi përsëri javën që vjen dhe të martat në vazhdim. Ju falenderoj për vëmendjen, ne takohemi së shpejti.